Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala al-jami' al-anbiya illahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë për Allahun e madhruar. Paqja e bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut të madhruar. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në ajetin 3 të surës Yusuf, Allahu i madhruar thot: Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasasi bima awhayna ilayka hadha al-Qur'ana wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Ne të tregojmë ty o Muhammed sallallahu alaihi wa alihi historinë më të bukur përmes shpalljes së këtij Kurani, ndonë se ti me të vërtet nuk e qenë në dijeni më parë. Në vazhdim të rubrikës tonë, ti pyet, Kurani përgjigjet. Për sot do t'i përgjigjemi pyetjes, cili është qëllimi i historive të Kuranit. Kurani i shenjtë sigurisht që nuk është libër historike, e as libër tregimësh. Ai është fjala e Allahut dhe tryeza e tij. Sipas Kuranit të shenjtë, historitë që përmenden atë nuk janë thjesht rrëfime për informim, por kanë qëllime shumë të thella edukative dhe udhëzuese. Kurani i sqaron vetë qëllimet e historive që gjenden atë. Qëllimi i parë i historive të Kuranit është për të forcuar zemrën e profetit dhe të besimtarëve. Siç thuhet në ajetin 120 në surën Hud, të gjitha këto që të rrëfejnë ty nga lajmet e të dërguarve janë për t'i forcuar zemrën tënde. Pra qëllimi i parë, forcimi i zemrës së profetit dhe besimtarëve. Qëllimi i dytë i historive të Kuranit është mësimi dhe përkujtimi. Pra prej tyre merret mësim dhe përkujtohen popujt e kaluar, përkujtohen pra sukseset, dështimet dhe ndëshkimet e tyre. Në ajetin 111 të surës Yusuf, Allahu i madhruar thot: në tregimet e tyre, pra të profetëve të dërguarve, ka mësim për njerëzit me mend. Pra, kushdo që i lexon historitë e profetëve, të mendoj mirë, të reflektoj mbi to dhe të mësoj. Qëllimi i tretë i historive të Kuranit është për të udhëzuar njerëzit dhe për t'i bërë ata që të mendojnë. Kurani i përdor historitë si mënyrë për të treguar pasojat e besimit dhe mosbesimit, drejtësisë dhe padrejtësisë. Qëllimi i katërt është për të treguar ligjet e krijuesit të Zotit të plotfuqishëm në histori. Pra, për të treguar pra si vepron Zoti, Allahu me popujt. Kur ata janë të drejtë, lartësohen. Dhe kur devijojnë, shkatërrohen. Kurani i shenjtë nuk i tregon historitë thjesht për t'u lexuar, por për të mësuar dhe për t'u ndikuar prej tyre. Kur njeriu lexon historitë e Kuranit, e sheh veten e vet brenda atyre historive dhe mëson nga reagimet e profetit Nuh, Musa, Ibrahim, Isa
Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, si dhe mëson nga reagimet e Faraonit, e Namrudit, e Karunit, e të tjerë. Historitë e profetëve tregojnë se e vërteta gjithmonë fiton, edhe kur duket e dobët. Në to ka paralajmërim dhe frikësim nga mëkati. Historitë e popujve paraardhës që u shkatëruan janë mësim që arroganca e tyre të mos përsëritet nga popuj pasardhës. Historitë e Kuranit të Shenjtë na mësojnë durimin dhe qëndrueshmërinë. Profetët u përballën me sprova të mëdha, dhe kjo i mëson besimtarit që mos dorëzohet, mos gjujzohet, por të qëndrojë gjithmonë i fortë përballë sprovave. Këtu lind pyetja, a kanë vlerë historitë e Kuranit në kohën tonë? Përgjigjja është po, dhe madje kanë vlerë shumë të madhe, sepse Kurani i Shenjtë nuk është i kufizuar me kohën, por Kurani është udhëzim për çdo kohë, dhe udhëzimi i tij është udhëzimi më i lartë. Siç thot ajeti 9 në surën Al-Isra, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ky Kur'an vërtet që udhëzon drejt asaj që është më e drejta, pra më e mira. Historitë e Kuranit nuk janë të kufizuara me kohën, sepse padrejtësia, egoja, besimi, durimi, kriza morale, mungesa e drejtësisë, shkelja e të drejtave janë të njëjtat me ato të popujve të kaluar. Prandaj, historitë e Kuranit janë si pasqyrë për shoqërinë moderne. Ato na tregojnë çfarë ndodh kur njeriu largohet nga Zoti dhe çfarë ndodh kur qëndron në rrugën e drejtë. Të dashur vëllezër dhe motra, historitë e Kuranit të Shenjtë dallohen nga historitë e tjera, sepse historitë e Kuranit janë të vërteta absolute, të sakta dhe reale, dhe kanë për qëllim mësimin, këshillimin dhe forcimin e besimit. Ato nuk janë thjesht argëtim apo dokumentim historik. Historitë e Kuranit janë fjala e Allahut, e pastër nga çdo e pavërtetë. Në ajetin 42 të surës Fussilet thuhet atij, pra Kuranit, nuk mund t'i afrohet e pavërteta as nga përpara e as nga prapa. Ndryshe nga historitë njerëzore, historitë e Kuranit nuk bazohen në fantazi, argëtim apo rrëfim letrar. Historitë e Kuranit janë shpallje nga Allahu, krijuesi fuqiplot. Ato përfshin tregimet e profetëve, ngjarje të popujve të kaluar dhe ngjarje që lidhen me kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi. Kurani ka një stil unik që bashkon bukurinë e përshkrimit, saktësinë e kuptimit dhe fokusin tek mësimi dhe morali, jo detajet e tepërta historike. Kurani nuk jep gjithmonë detaje të plota historike, por fokusohet tek mësimi që duhet marrë prej historive të tij. Madje të njëjtat histori përsëriten në vende të ndryshme, me mënyra të ndryshme për të shtuar përfitimin prej tyre. Nuk ka një numër të saktë të përcaktuar për historitë në Kuran, sepse Kurani nuk i ndan ato si lista tregimesh, por i shpërndan historitë brenda sureve për qëllime udhëzimi dhe edukimi. Historitë e Kuranit lidhen kryesisht me profetët
si Ademi, Nuhu, Ibrahimi, Musai, Jusufi, Ejubi, Yunusi, Shuaibi, Isai dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi. Lidhen me popujt e mëparshëm si populli Adit, populli Themudit, banorët e shpellës, Karuni, Faraoni e të tjerë. Gjithashtu, lidhen edhe me ngjarje në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, si betejë e Bedrit, e Uhudit, Hunenit, Ahzab, Hijretit dhe ngjarje të jetës së bashkëkohësve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi. Këto ngjarje, këto histori na mësojnë durim, strategji dhe besim në Allahun fuqiplot. Pra, nuk mund të thuhet se Kurani ka kaq histori, sepse disa histori pra përsëriten në forma të ndryshme. Disa janë të gjata, disa vetëm përmendje të shkurtra. Qëllimi i tyre nuk është numri, por mësimi dhe udhëzimi prej tyre. Historitë e profetëve që përmenden në Kur'an tregojnë thirrjen dhe përballjen me popujt, pra thirrjen e profetëve me popujt e tyre. Historitë në Kur'an janë për udhëzim, mësim dhe forcim besimi. Ato ndikojnë duke edukuar zemrën, mendjen dhe sjelljen. Ato janë plotësisht të vlefshme edhe sot, sepse përshkruajnë ligje të përhershme të jetës njerëzore. Në ajetin 111 të surës Jusuf, Allahu i madhruar thot: në tregimet e tyre për ato profetëve të dërguarve, ka këshilla për ata që janë me mend. Ky Kur'an nuk është tregim i trilluar, por ai është vërtetues i atyre librave që janë shpallur para tij. Është shpjegues i çdo gjëje dhe udhërrofyes e mëshirë për njerëzit besimtar. Pra, përderisa Kurani është shpjegues, udhëzues, udhërrofyes, mëshirë, edhe historitë që ai përmban janë udhëzuese, janë pra udhërrofyese për njerëzit besimtar. Ky ajet, pra në surën Jusuf, ajeti 111, na mëson se tregimet e të dërguarve dhe të profetëve në Kur'an nuk janë thjesht histori, por burime të thella, urësie dhe mësimi për ata që reflektojnë me mendje të hapur. Kurani thekson se ai nuk është një rrëfim i sajuar, por një shpallje e shenjtë nga Allahu fuqiplot, që vërteton librat e mëparshëm, sqaron të vërtetat jetësore dhe shërben si udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. Ajeti e fton njeriu të mendojë, të mësojë nga e kaluara dhe të ndjek udhëzimin e Allahut fuqiplot për të arritur drejtësinë dhe shpërblimin. Të dashur vëllezër dhe motra, në përfundim të temës themi, historitë e Kuranit nuk janë rrëfime të thjeshta për të kaluarën, por janë udhëzime të gjalla, të përhershme për jetën e njeriu. Ato synojnë të forcojnë besimin, të edukojnë moralin, të japin mësime nga gabimet, dështimet dhe sukseset e popullit të mëparshëm, si dhe synojnë të nxisin reflektimin e thellë mbi drejtësinë, durimin dhe besnikrinë ndaj Allahut fuqiplot. Përmes këtyre historive, Kurani e udhëzon njeriu drejt së vërtetës dhe e paralajmëron nga devijimi, duke bërë historinë një mjet të fuqishëm edukimi dhe udhëzimi shpirtëror. Prandaj, qëllimi i historive të Kuranit është i vërtetë dhe ai qëllim realizohet vetëm atëherë kur ne nuk mjaftohemi me leximin e tyre, por i zbatojmë mësimet dhe mesazhet e tyre në jetën tonë të përditshme. Allahu
na mundsoft që të kapemi pas Kuranit, na mundsoft të përfitojmë nga Kurani, nga urtësitë e tij, nga historitë e tij dhe nga gjithçka që përmban, sepse ai është dritë, është udhëzim dhe në të gjendet shpëtimi në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Allahu ju ruajt ju, familjet tuaja kudo që jeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësi dhe mëshira Allahu qofshin mbi ju.